Nëse pyetini se kush është ai që edhe mendoi dhe themeloi Etnofestin, këtë ngjarje kaq të rëndësishme kulturore, me neve profesori Fadil Bisaj, përshëndetje dhe mirësebet. Fillimisht faleminderit shumë që keni menduar për një festival të tillë që sjell shumë çka, por më tregoni është edicioni i 16 dhe nëse kthehemi 16 vite më parë në edicionin e parë dhe tani ka diçka që ka ndryshuar dhe si ka filluar gjitha? Në edicionin e parë, ka qenë barkun e nanës, që është themeluese gjithashtu shoqëria e Buçaj, Ora, Shqiptora, ato zonat e mira të malit që i udhëzojnë udhëtarët ka duhet në shku. Edhe ajo ashtu 7 zonë ka luajtur në atë edicionin e parë. Wow! Dhe vorën tani kemi 16 edicione. Jo, tash është faktisht 15. Jo, ajo është 14. Faktisht në edicionin e tretë ka qenë edicioni i parë ka qenë vajza e parë. Ka qenë për vajzën e parë fjala për Moirën. Moirat janë perëndeshat e fatit edhe harmonisë. Nëse në dy aty më vonë ka qenë mandej në 7 zonë në Orën dhe kështu ka fillu ato tash janë të vëllaja, njëna ushtrojnë piano, kanë ambicje njëna më marrë në neurokirurgji gjatë studimeve, tjetra ka dashur më bë aktore, tash jo s'du më bë aktore, po du më bë shkencëtare, kështu diçka. Gjithçka. Ty kërku rrugët e veta. Dhe ju po na i tregoni rrugët tona se kush jemi ne shqiptarët. Kemi fillu, unë po mendoj 16 vitet fundit, ja ku më mbetes si një lloj misioni, si një detyrimi moral, detyrim intelektual, detyrim edhe atëtar, nëse mujnë me përdor këtë fjalë, me rujt edhe me mundësu, nëse me ndodhë një erozion kulturor i kësaj kategorie që sonte një të këto gjatë hapjes festivalit, kur ato darsmat që s'kanë kurrë shqiptare në atë pjesë, ka fillu me rënu identitetin edhe të rriteve të shenjta shqiptare. Sepse martesat, mortet janë rritet shenjta, janë vjetra 2-3.000 vjetë, spakut të shqiptarë kanë qenë tilla. Edhe tash meni, jomo nuk ne ka pru asnjë pushtues. Ignoranca kulturore i ka përbesu mënyrë shumë, mendoj ndoshta të pavetishme, me një mungesë dije, me një mungesë kulture, ato janë marrë, si diçka që është e lehtë, mundesh 2-3 hapa mi bë, s'ke nevojë me qenë balltar, mundesh me mësu 2-3 këngë, s'ke nevojë me qenë këngëtar. Edhe ajo dembelia intelektuale, dembelia kulturore, sjell produkte të shëmtuara sikur këto që kemi tash, të cilat neve na sfidon gjatë hapjes festivalit, derisa ushtruesja e detyrës presidentit foli për këtë festival dhe tregoi vlerën e saj. Në atë kohë ata lëshon muzikën tallava atje në alt. Dhe tregon që atje në alt na jemi tash, është koha jonë. Por ja që janë vlerat edhe ato që treguan shumë, si që kemi këtu edhe zotri Vendim Kapaj që tregonte edhe për instrumentet tona burimore se sa janë të lashta dhe si janë pëlqyer edhe për zgjedhjet edhe nga Jennifer Lopez për filmin, kështu që vlera nuk humbet asnjëherë sado që sfidohet. Tash është neve po na ndodh me kuptuar, me vlerësu se ky artist i madh në Shqipëri nuk është çmu. Ky mezi ka fitu bukën e gojës deri tash. Dash një autor, një regjisor i madh, si Nolan, e cili e ka kuptuar se aty është burimi nëse dojmë me zhurmu të kalumën e vjetër të Evropës. Është ajo trashëgimia shqiptare, e cila flet ende me antikitetin. Dhe për këtë arsye edhe ky edicion njihet si kujtesë. Si kujtesë, po. Na jemi detyruar me kujtu të kalumën, sepse nëse ngelim këta që jemi sot kulturalisht, kjo është një rrugë fatale drejt vetë shkatrimit. Nëse një popull fillon me nënçmu dhe me hek dorë për kujtesës dhe për kulturës tij dhe nuk arrin me identifiku vlerën dhe për jo vlerës, është momentet amnezike që unë ato, kur fillon shlymja
e asaj që vlerë dhe zamësimi e asaj që don miku shqiptarëve me instalu si program në mendjet e njerëzve që nuk di. Demokracia ka dhe ato, ka dhe këtë mangësi, se e përcjell disponimet e shumicës aty edhe në votat. Duhet me fillu me mendu cilat janë elitat, se elitat janë mendja, shpirti, një kombi. Që flasim shumë. Nëse ato e njërohen, nëse ato nuk kanë... Njërohet një kom nuk i dëgjohet fare. Pikrisht ndodh ai rënimi... Asimilimi dhe shkatrimi. Shkatrimi edhe ramja kulturore e një populli. Se keni zgjedhur pikrisht fshatin Kukaj? Po ka qenë një mënyrë të mendu kur filloi ky lloj erozioni kulturor në Prishtinë. Edhe kur u pa që atje s'ka ma frymëmarrje për mu zhvillu diçka shëndetshme, kulturalisht të shëndetshme. Ne jemi largu prej atje edhe kemi gjetë këtë vend me fillu diçka prej zero. Të fillu me mbledh gjithë ato që kanë braktisë shqiptarët e Kosovës në amend një modernizimi, shujtë me fillu me shkatru shtëpitë e vjetra për me bë ditë të re. Në për fshatra fillojnë me ardhë ato shtëpit pa kulme, sikur i kanë pa në Bregdet apo dikon tjetër. Shtëpit e malit nuk e pa kulme, ka pas plot për fshatra gjeni sot. I largun këto koshat, hambart, shtëpit e vjetra i shkatrun. Na kemi mbledh, këtu shkavon i kemi mbledh ato që ata i kanë braktis. I kemi sjell këtu një pjesën e kanë falë, pjesën tjetër e kemi pagu, edhe kemi instalu edhe një herë këtu. I kemi dhënë edhe një kohë jete. Edhe mandej kemi pa që duhet edhe dimensioni artistik me ushtu, me fillu atë pjesën shpirtnore e cila ka qenë veç zhdukun gati. E kemi rikthy prej riteve djetra, artin e bisedimit tradicional, gastronomin tradicionale, edhe i kemi sjell ato mu ballafaqu me artet. Edhe këto e bëha festivali gjithë arteve. Prej pikturës, arkitekturës, mozaikut, grafikës, fotografisë. Punimet artizanale, egzoti, luftës e shumë gjitha janë ky, domthonë gjitha artet, skulptura, gjitha artet që ekzistojnë, edhe letërsia, edhe drama, pastaj teatri, dramaturgjia, domosht pjesa e teatrit është pjesa gati qendrore e aktivitetit. Muzika artistike, e cila ka bazë traditën, cila ky edicion e ka shumë të është pjesa. Dhe këtë vit do të ketë diçka të ndërlidhur edhe pak me të themi muzikën edhe moderne edhe muzikën rock, sepse kolegu ynë Xuxhi ishte edhe ai i ftuar. Nuk kemi në kondër modernës për shkollës. Absolutisht. Është çështja që me ba që ajo... Mos të harohet dhe mos të asimilohet kultura jo. Këtë frymëzimin autokton, këtë identitet vetë, këto është çështja. Edhe kur kanë fillu artistët tanë me kuptu këte, ata janë bat njohën ndërkombëtarisht. Kur kanë fillu mi pa se këto vlera ju japin aty në identitet, atëre janë pranu prej kanë marrë çmime ndërkombëtare, po deri kur i kanë imituar ato artet evropiane, amerikane, nuk kanë një rikë të zgjë, për deri sa ishim original shkuam edhe prekën edhe majet e Hollywoodit. Zotri Ysaj, faleminderit shumë që ishit me ne. Knaci.